friends, welcome back to my channel. Happy Sunday. This is first Sunday in November. Shëqë të shohim se si dhe të kalujem edhe sot, qka dhe të bëjem, së pari dhe të shkojmë në shopping, e pas taj dhe shohim se qka dhe të kemi edhe gjatë ditës, të të kërëm i fletat, edhe gjërat të ndryshme, taman fall, edhe Thanksgiving in my home. Tani këtu në dhomë edhe po du me ngrën tortën. Shikon që ta shikalcëj tortja me mak edhe mandarina. Shikon se sa mirë, sa e këndshme. Si dhe mandarinat këtu shumë, shumë të mira edhe të këndshme. Një specialitet i mirë edhe i këndshme kështë. Po kare shumë mirë edhe fantazi tortja me mak. Shumë po makon dhe shumë super. Prandaj këtu me çorbën të shohim se si do të kalojmë. Poi canal sul lì. A te muore nel regnaio? Io ne ho fatto fuori. Sì, qui, qui la sera. Sorpresa. Te c'ha da sti nè na pietra, bro? Per sotto. Per giù, se mi do. C'è corso. C'è stile finito. Më restasht i për të kalët, se se... Në kebë i rani ditë, në që të shërë. Që ku janë këtu? Ku e mërë që e të? Në mërë anë kështinë që të shërë të në... Zatë bukra. Shënë e vajkë në këtë dajë. Që e fejri. Që rikë të? Kënë rikë të? Ushqimin të njemi përsëri të ushqimin. E të di, që që të dukan një më shajnë? Qërë kjo ara? Hamur të ba...
Ja ku jam tani këtu pas veçërbimit, të cilët ishim në veçërbim, bëm shopping Sunday, kështu që tani unë që ka mora, i mora këtu kiflet, si zakonisht një dy copa, edhe e mora këtë shishën e re me ujë, të cilën është jana, dhe më thënë tani kjo një, por e njëta, po është shishe e re kështut, dhe shumë e mirë, dhe kështut, bura dhe një dekoracion, tani do t'ju tregoj, e pastaj do të vazhdojmë edhe me drekën e me gjka tjetër. Ja ku e bura dekoracionin e parë tani, për, dhe më thënë të dytin, ose në të tretin, mas asaj, të parën për Christmas, e cilë është një presepe, dhe shikës se sa mirë, sa i këndshme kështë, shikës se sa bukur përin, dhe shumë bukur, më thënë ja vendosa edhe këto bredhat këtu, të bardhë, me këto të bardhë kështë, dhe përin fantastike. Tani, dal nga dal, do të fillojmë edhe të bëjmë dekoracionin për Christmas. Fillu edhe me të vërtet vjeshta kështu dhe fletat mu tha, shikon edhe se kanë fillu edhe fletat të mera të gjitha në tokë kështu, kurse këto e kemi pastru dhe e kemi largu që të gjitha, shikon do dëmate të vogla të cilat kanë mbetën këtu, pa u bërë, shikon, pa u pjekur, kanë mbetur, shikon edhe ato atje edhe këtu, kështu që fleta të ndryshme të cilët kanë rrahë në tokë, të cilët taman është vjeshta dhe kështu. Këtu yndyra duke u shkrirë, kurse këtu ja ku është edhe kjo tani. Po pse si po marrohet ti kjo kështu tani këtu është me patate. Mexico, salir, potatoes. Ja, dhe me arresta një këtu për të ngrash i kose sa e mine këtu këtu me gris edhe me qumsht. Ma e marim edhe një lukë. Ja ku i morëm edhe këtu Nescafe Vanilla, kjo tjetër, kurse kjo Nescafe tjetër Vanilla, edhe kjo po shumë e mirë, si dhe dy croissant kështu të krema pita me mascarpone krem edhe vitë këtu në shikës se sa e mirë, sa i e pesem kusi kjo vetë me qokolade, dhe me thune milk qokolade dhe shumë interesanti. Jam tani këtu tek kompjuteri edhe pëtu mi u kalcu disa telefonave të cilët pëtu mi ndru, mi bu këtu mbajtëset e telefonave mbra pak shtë, dhe shumë qëta është pëtu mi u kalcu se qëfare pipaj. Këtu dyja të cilat po të mi bu të aman tani për november edhe tani për december, tamo kur është Christmas, kur është holiday time, edhe shumë e bukur, shumë e mira. Ija ku është edhe kjo tjetra tani të cilë është taman edhe kjo për november, për december, taman me si fest kështut, me do drita, me snow, kurse kjo është për gjenuari edhe shumë e mirë, shumë fantastike, dhe më thëmë për telefon. Kurse këtë dyja janë new, kjo është me fall për september 2018, kurse kjo për november për Thanksgiving, kështë 2018, dhe më thënë për mindru pakës, më bukur të aman edhe fall. Kështë si kështë sa bukur e bura edhe desktopin tani për momentin i herës, të aman pak festive, shiko se këtu bur edhe disa drita edhe kjo këtu, por që nuk përjen sepse është një problem e kështu. Rea. Kukësa, kukësa, kënë shmë.
está, está, está. Aquela da mãe era bom. Ah, aquele viu para mim, ah? Ia com o Andrew Shungto, é bom, change, chico Samir, essa bucor, a minha filha, é da minha tia, a tia, a chico se show, show me bucor, filha, a tamanho, é da por fall, é da por, chico, é da que show me bucor, que tu, show me mir, é fantástica, é da show me poster. Christmas, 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 Christmas. E para que hoje de terão? Sei porque é de que sai vida só de Sunday shopping que me vou e depois tem em branda nesta pista minha Sunday Pac-Man e depois por tão grande mas com o vaso de bebê é que está tudo já tinha tido na vida da minha bem em like e depois em subscreve para me poder te dar a vida da minha no canal em time na Alexander Vido que é para hoje de terá este vídeo já é past me duket, sai përket edhe kemi kalu shumë mirë edhe sot. Tung tung, edhe një sërimi në shtëpi mandej, e të kështë më të bëjmë në video, apo jo, edhe pastaj kështut i vi edhe me November.